Kryetari i Parlamentit Ilir Medej ka bërë sot thirrje opozitës të rikthehet në kuvent për të marrë pjesë dhe në përbërjen e dy komisioneve vetimore të propozuara prej saj. Duke i kujtuar opozitës përgjegjësinë për të rikthyer jetës parlamentare, kreu kuvendit Ilir Medej garantoi se edhe nëse ajo nuk do të marrë pjesë në seancën e ditës së njëjtë, nuk do të ketë një tërheqje nga mazhuranca për vendimin e marrë për të pranuar hetimet për serverin e tatimeve dhe largimet nga administrata. Këto hetime sipas Medes do të mbeten në dorën e opozitës derisa ajo të tërheqet publikisht. Medej ka bërë thirrje krerëve të grupeve parlamentare për të bashkëpunuar me Presidentin e Republikës në caktimin e kritereve për zgjedhjen e kandidaturave pranëtar të gjykatës së lartë. Sipas Medes, në këtë mënyrë mund të japet rrugë dhe zhbllokimi të situatës krijuar. Besoj që ky konsultim për vendosjen e këtyre kritereve të realizohet sa më shpejt për të ecur më tej drejt përzgjedhjes së kandidatëve të bazuar mbi kriteret. Qëndrimi Medes mbi këtë çështje vjen vetëm një ditë pasi antari i Komisionit të Ligjeve Spartak Brau i bëri thirrje shefit të mazhorancës të pozicionoi qartë mbi kandidaturat për anëtar të gjykatës së lartë. Meta shpreh optimizëm për gjetjen e një marrëveshje me presidentin Ishani për zgjedhjen e guvernatorit të ri dhe premtoi transparencë për zgjedhjen e anëtarëve të rinj të Këshillit Mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë.